tik-tok, tik-tok, tik-tok. Përshëndetje, unë jam Djelza Kulgeci, kjo është intervista ime 60 sekondshe për Priven. Për ty, kush është dashuria më e madhe? Është vetë dashuria. Tri sanat që urren tek partnere. Jo sinceriteti, hipokrizin, njerëz nuk e duan vetëm për aq fare janë. Cili është personi fundit me cilin ke bërë thashë thame? Zakonisht bëj me shok, shoqe me shoqërin. Për hir të dashuris, a do të pranoje të dilje nudo në për pasarela? Po për hir dashuris, njeri bën shumë qka, por nuk është mirë me degradu vetëm për hir dashuris. A mendon që pllakat e banjës janë akustika më e mirë për koncerte personale? Garan po. Preferon fjalë të ëmbla në lidhje? Preferoj sinqeritet. A je pro marijuanës? Unë jam pro gjanave të shëndetshme. Nuk jam pro gjanave që fillojnë me ta kontrolu trunin. Çfarë është një mjet seksi në imagjinatën tënde? Po e marë qirin që e bën atmosferën shumë romantike dhe më të bukur. A e gjen vetën të kënga mamica? Kështu që unë nuk e konsideroj që e kam gjoksin e madh, mendoj që e kam gjoksin me mallësi të duhur për trupin tim. Tik tok tik tok tik tok.